la tras impregnuar fregatit combinati per indertimine via che tareia che curulore. Stiporia scapasso pur che curuda. Più passo di lini, usciti populore di besoi rimison indertimine e curuda del para. Në kushtet vështira, duke qarë mira, duke qarë një rap të nelesh, brende një poetë shkurtur u ndërtuan 4 vije e kurutore. Elbasani, qyteti vjetër e i qetë, me muret fortesëve të kurshme, me rrugës e pëngushta, edhe këtu ka ardhë vjeta e re. E kuruda e lidhë tani Elbasanin me qendrën e Shqipërisë Tiranën dhe me limanin e rëndësishëm në Durrës. Stacioni i Durrësit, duke qenë pranë portit detar, mbash një pjesë konsiderueshme të prodhimeve të vendit për t'i eksportuar ato në botën e jashtme. Në këtë stacion të madh e modern, çdo lëvizje trenash është e kalkuluar sipas një plani të studiuar. Transporti me trena preferohet nga udhëtarët. Jo vetëm në Durrës, por në të gjitha stacionet e kurudhore të vendit, vazhdimisht një masë e madhe pasagjerësh lëviz në drejtime të shumta. Lokomotiva ime do të mbartë sot pasagjerë për në stacionin më të ri, atë të Librazhdit. Ndërkohë, mund të njemi me dispeqerin. Që këtu, lëvizje e trenave me pasagjerë dhe mandra drejtohet në mënyrë të përpikët. Mbase më mirë se kudo mund të kuptosh këtë grafik dhe lëvizjen e trenave, këtu në kullën e dispeqerisë, pranë tringëllimës telefonave që të lidhen me të gjitha stacionet. Prekëndej, marrin detyrën edhe stacionet moderne të sinjalizimit me të cilat po pajisen e kurudhat tona. Ky është një ndryshim shumë i madh në drejtim të qarkullimit. Shko Zeti! Shefi. Shko Zeti! Alo, Vjollca. Një mjegjës e damarkua? More zbëhet me 280 që vjen nga guri kuq. Mirë. Si? Jep kalim për 16. Si? Shko Zeti! Kaloj 16. Ashtu, ha? Alo? Fogadeci? Guri kuq? Çfarë thua? Tekmi ton heko nikel presin? Po, kuptova. O, dyp, lejën e nisjes. Erdhë. Po, vidi, mo. Erdhë i qik lejën e nisjes, sa të shofë sinjale tonë. Dakord. Po, kujtim të kërkon drejtorin telefon. Shof udhëtar. Treni për Tiranë për 2 minuta nisën.